Pra ju keni jetuar para kooperativën, kooperativën, demokracinë. Demokracinë. Cili sistem është më i mirë? Sistemi më i mirë o tani, po të rrinin fëmijët këtu të punonin, ose të investonte shteti, siç investon në qytet, të investojë edhe në fshat, siç e ka bota, që buxhetin e shtetit e ndan për frymë, edhe investon si në qytet dhe në fshat. Këtu është maskarallik. Maskarallik. Nga ajo ikin të rinjtë, marrin. Nga ajo. S'ka rrugë, nuk ka ujë, nuk ka si. Vujnë të punojnë gjithë këto ullishtat. I me Saliu i dha një shtytje atë në 2005-ën për ullishtën. Shkule marën, tha, dhe vere ullirin, atje dhe ashtu bon të torë çunat, u kthyn nga Greqia, nga Italia. Pastaj erdhi kjo kohë, ikën prapë, se u gënjën. Dhe vazhdojnë ikin. Dhe vazhdojnë ikin, s'ka. Të torë dyshe, njëshe, s'ka, xhamxhi, shkretir. Gjithë ky fshat i shtjell 4 metra larg shpit nga njëri tjetri. Se atëherë kisha vijë të verdhë në kohën e Enverit, pastaj nga 75-a kështu. Qysh është 70-ën, ishte planifikim. Nuk të linte më shumë se 4 metra larg njëri tjetrit. Sidomos ai mezi fshatit tek e kemi në shtëpiat. A ziheni këtu në fshat tani që rinia ka ikur, pse hyre tek toka ime, pse më shtyte gardhin, pse më prishe Po të zihen, zihen më shumë vlla me vlla, ata të afërt kështu, zihen për gjëra kështu, po jo, nuk zihen. Një demonstrim se si temperohet një sëpat për të prerë sa më shumë dru. Unë jam marrë vetëm hekur punus saldator. Pra ti e merr hekurin dhe i jep formën që do. Po, që të balesat e makinave, Si temperohet një balestër makine? Që rri aq e fort, mban një kamion të tërë. Ti e prodhon një balestër makine dot? Atëherë në kohën e kooperativës, po i me jo, se nuk kam asi. Atje kisha furrën e madhe në qendër të kooperativës. Atje i riparomim se nuk kisha balesat këthyra dhe i kthemi me anë njëra tjetrës atje, kur i mërthemi me shoferin, e mirin fijen 6 metra të gjatë balesë dhe e prisim sa do. E blini domethënë diku. E blimin në qa i thoshin asaj magazinës qendrore të asaj të bujqësisë. Jo, jo, këtu në Gramsh. Ajo çfarë është, qymyr e bën atë? A? Me qymyr? Ky o qymyr shqope. Qymyr druri. Ky e druri pe shqope. Ka një gjë që është për shqope apo atë ajo të është Ky pe shqope është jep temperaturë më të lartë për hekurin, e nxeh shumë, e zbut hekurin, sidomos balesën, ja. Ke ndonjë fije balestre këtu? Kjo, ja, ja të ko balestre, kjo. Kjo këtu. Po. Kjo ka qenë për makinë. Nga ajo tani ti, përveç se ka funksione balestrës, ça nxjerr nën produkt? Ça nën produkti nxjerr prej balestrës? Tani e përdorim për spata, për kazma, po i me nuk punojmë ma, Po. nuk punojmë, nuk punojmë. Ose ja, të nxjerr një spat që kam prodhur vetë, po dale ku ta gjej se e lash. Kjo është spata ime, dora ime. E ke prodhuar prej balestre? Po, prej balestre, ja. Me dorën time. Kjo, o gati. O ndryshku tani. Ha? Është e kalitur kjo, të pret dru kjo. Doja shumë për drut, se në atë kohë ishe shfrytëzimi i druve dhe e mirë të Korça këtu, të tërë zonën e Gramshit, edhe korçarët vinë me mushka, me 4-5 mushka, vinë si shtëpi, ato vendet malore të tyre që kisha të borë të Korçë, edhe të tërë ata vinin. Nga Gramshi këtu do t'i nuk u jipnin lej këtyre që të bonin dru, se do të fuqi punëtosh kooperativa. Më shumë u jipte na një tek tuk që kishe fëmijë shumë, për të shku në ndërmarrje të shteti për të bërë dru. Edhe korçarët vinin më shumë. Edhe për kërqelat, për shembull Shqopa, vinin kuksian, dibrant, punojnë tërë dimrin këtu, për Shqopen, për të nxjerrë kërqelat e Shqopës. Tani nxjerrin kërqelin e Mares. Edhe unë punoja shumë me ata. Dhe deri me tani që më luten ata vinë. Po sikur të vi unë ma bësh një sëpatë e bën? A? Sikur të vi unë të them ma bëj një sëpatë e bën? Po, po, ja, kjo dora ime, komplet. Kallopat janë bërë në uzinë. Ja. Na na shpjego kështu teknikisht një ja, prodhimin e kallopi, ja. Kallopi. Mm. Ky o kallopi këtu, futet me të nxehtë, uh mhm. -huh. këtu. Po i me nuk futet ai, po kur është i nxehtë, po, po, futet. Po. Hekuri rrifet dhe merr formë sa është i nxehtë. E he, po, sa është i nxehtë. Op, bëhet dhe del kjo. Del ajo. Ja. Mm, çe quhet, çe quhet kjo? Sopat, myqja këtej. Myqja. Ja, ky o modeli im. Mi madh. Ky o model mi vogël. Pra kjo është spata më e madhe që prodhon ti? Po, spata që duhet më madhe për të prerë dru, se s'kishe motorra, ime kanë dalë motorra, po. nuk bëhet spata. Ja, kjo ka qënë, ky o kallop mi madh. Kjo spat mesatare. Kjo është me madhja spat, na gjake, që themi neve. Ja, kallopi në gjake. Me vogël. E të kallopet kështu. Okej. Super. S'na e the teknikisht, thjesht teknikisht temperimin e balestrës që bëhet aq e fortë sa mban gjithë ato pesha të rënda. Balestra do të kalojnë për shembull. Ja, dale, do të nxehim këtu balestrën. Po. Do të nxehim. Do një teknikë shumë të madhe temperimi se të këputet kjo. Shiko, do ta nxeh unë këtë. Do ta nxeh unë. Nuk të djeg ai zjarri që kap me dorë? Po jo, jo. Apo s... Ja dale, kur ta nxeh unë. Po shumë trek si zanat, po si pistë, po, dhe i lodhshëm. Po si zanat, po shumë trek. Po shumë trek, kur bon një vegël të re, je i kënaqur. Shumë. Të kënaq, e? Aha. E më atë që e blen, ai t'ja jep, atij punëtorit, edhe ti si usta unë ndjej një kënaqësi të madhe shumë. Sa fëmijë keni ju? Tre. Sa fëmijë keni? Tre. Tre fëmijë. As goca, një çun. S'ia ke trashëguar çunin se gocës besoj jo jo. Jo jo. Çunin e e ho, e hoqa donja që mos të vunte shumë. E hoqa në klasë 8 në shkollë të mesme e bori te pedagogjike e vjetër e Tiranës, e mori ambasada gjermane, ai fitoi konkursin, kishte një drejt studimi Gramshi, doli mi mirë, edhe fitoi konkursin dhe bëri 5 vjet shkollën e mesme atje. Pastaj iku një vit, jo një vit, po do shkoj te motra, tha ai, nuk vazhdoi shkollën e lartë, shkoi në Kretë, punoi 6 muaj e pa qysh ishte kurbeti, u kthye në Tiranë, edhe mbaroi shkollën ekonomik, po te Akademia Ushtarake. Ti edhe pse ndjeve kënaqësi nga ky lloj profesioni, nuk e le fëmijën tënd që ta jo, ta përjetonte këtë kënaqësi. Nuk e lash atë kisha dhe donja ta shkollonja, me thënë drejtën, se vetë nuk më la sistemi komunist të bija në shkollë. Pra jo, më shumë. Edhe besoj se e ke parë që edhe kjo punë ka ardhur drejt degradimi dhe zhvillimi i teknologjisë, krijimi i motorëve, s'ka më të ardhme. S'ka të ardhme. Pra është praktikisht le të themi që ky është një profesion i vdekur, ashtu sikurse edhe shkolla që ka vdekur këtu. I vdekur. Tani ça ça do i bëjmë asaj balestrës? Ja dale, dale, se do ta rrafim, çuna. Do ta rrafim, do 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 ta temperojmë. Hiqe këtë. Japim gjithësi. Do, do, do këtë barrem këtu.